Trim. Në jetën teme as kom pi alkool, as kom pi drog, as kom sha njeri, as ashtë si tallet me ty. Po ti le mos ma merr mërzinë o burrë, në koftë ka tallet me mua, mos tallet me ty o bra. Kur një shito si kom ba arën, kur një shito si kom ba. Harush. Jo, kur një shito... U kush, ama qa bone? Hiç për zotin apo zak aty na shoh krejt mu ty Kush? krejt Selën. Së më përshëndet më rëvor. Përshëndet, o vlla, qa bone, thash. Kush është të shoj? Respekt, Kozak, je ma i miri. You are the Jo, best. Ma i mirë je ti. Për atë punë no. Ah. O Kozak, as të pëlqe kur të lavdroj tjetri apo të ka bërë psikologjike këtu. Qa ka bë, kusho? E ke fut në top list këta? Jo ka hu Sela mos e më lan shtëpisë, nuk e di për zotin madh, nuk më lan shtëpisë, po marr me ta. E ka fut Sela, po më rregull është pra. Sela ka fut për O, zotin o madh. Aron, sa të kem Kozakun shok, Jo, nuk kam, nuk kam qa me të bë me këta arë. Të shpëtoj Po dot. se o Kozak kam shkruajt te WhatsAppi mbrëmë edhe nuk e ke më atë numër? Mm -mm. Ma çoj pra numrin? Po, po, direkt. Sa ta mbyll të shkruajun. Gjeni si veten Arushe ta bëjmë loj katërshe, po si veten. S'më në gjendre, pse s'ka mua bota se ty. Ja të marrim këtë, si duket kjo. I, Jo, jo nasit, jo nasojet. Mirë mrama. Okej, Suadën po. Si je me Suad? Mirë, Aron, ti si je? Me shnet? Mirë. Të i zoti Suad. Edhe ty, të rujt zoti. Ku je, Arush? ke ikë Dubai? E kam hip, kam e 3 ditë. Ani, së së, rrenjo U atje më në arratisa, u arratisa. E shketë, mu më dhimet, tash më dhimet, tash, dhe tash më dhimet të po tash më dhimet. Qa me bo? Për zotë më. Ngelën të ushat nga robt e ganona për ditë, Nese po. nuk kanë punë me ata se Si, si vetëm guximin e gjenë vetëm ke femrat me ardhë, si ka mundësi? Ha? Për ditë ushat nga robt nga motra, nga baba, nga nona, po vetëm ke Nese, femrat mas him vjen. në pjesë, nuk do më hin detaja, mos gjithë se një femër, një fëmijë. Gjetën mu normal se unë jam kollaj. O shok, me dorë, o shok, për zotin e madh. Ke unë e gjetën kollaj ke unë. A ka vaj me rrë për shembull Arushën se jam me aftësi të kufizume. Ë, a gjënat, vret zoti. E shell zero, po, po jam i prek shumë i rrë. Pse kusho kur ta kapni keni me qet zero? a? Po Sela jo unë, Sela ka me shell zero Arushën. Se i kam thënë, ja kam lënë amanetin e Zotit mos e rrasë, se nuk rrahet një njeri me aftësi të kufizume, o vlla. Po Suada, pse na lanë mua ty për ma dobt? Kape me kollajnë e pra, ta kam thonë. Okej, merr Kozakun, marr Suadën. Po është një zot fali lojës ti mundi mi O herë. zek. Lidhi zhiven edhe ty Kozakut bash. Arush. Çfarë personazh ka ti këtu kur? Një Aron kot, një Kozak. Okej, Kozaku është taman personazh, Suada, Arusha jeni Po na pak thashin. lojë se kos. Qa me i folë, po s'kena as i shokë. Po kos ka ra fama, pa jo bishë shkaj sa kam kena mashallah, o vllai, se se na të bëha si gjorë. Pa na të bëha, tu nejtë, tu lyt. Foli lojës, Kozak, foli lojës. Ajde, o çuna. Ajde jerë, 24 sekonda. U, 24 lule. Duhet ne i dënim o kushë, se s'bëhet loja fort qështu. A luj me dënime pra. Po, Çfarë Po. dënime ke? Okej, po humi Prisë lojën, Arusha ka me prisë puth lojën. Suadën. O Kozak, po humi, po humi në ata ka me puth Arusha Suadën, po jo, humi jo, ne me kemi dënime, puth. unë maronin luj me Po. dënime, se Kozaku Suada nuk marrin dënime. Jo, i marrë Dënime, Suadën. Aron, ti më mgjujt dy avione, unë me djeg kapelen. Po je më shok sa të bën ty kapela, sa kapela Michael Jacksoni se na zive jetën apo. Çfarë është ajo kapela dy aviona? 25.000, 25 euro ka ba. E dy aviona bën 140 euro. Çfarë bën gjujtën ty 140 euro për i kapele 25 euro? Ti ndoshta edhe nuk e djeg. Pështën. Ke bërë të hëngri, Po djeg e tomin, po gjujnë i luan. Al? Tek Po djeg e leshtë e kom, s'me i senit, për po. qef tatin, të fus ata pederastat e but, bëjnë i marzi në U liru audiencë, bythqime o kozak. U liru e, shqyr që u liru. Po le audiencë, do kozak o burrë, se audienca vjen e shkon, po rri me njerëz të mirë. Dun njerëzit gallata, o zemra vllai. Dun njerëz të mirë shqiptarët, jo, dun degjenerumit. E fiksum te audienca, o kozak. Po normal është se me këtë punë jetoj. I vjen inati se ta ka marrë pak fira, po s'kena ç'i bojmë. Jo, rob të shtëpisë, ai ka të vetën, unë kam timen. Zot, na la pa bukë, s'ke ç'i bën. Pa bukë të ka lanë ty, jo mu, se unë jam tu fitu pa fund nga 10.000 veta kam për natë live. Ja fus 4 birra unë i qi robt, e ke live-in 10.000. Ja ka lënë dot ati mate. Ore, mu, unë s'jam ziliqar, unë kam njerëz të mi, është. Ti ke njerëz të tu. Aroni të vetë. Po shaka. Audiencën e atij mos ma dhash zoti mu. Pse bën kjo se intereson audienca, se qa s'ban për audiencë? Aru. Pa jas. O Arush, për zotën e madh, Arush. 10 k ke pas thot në 3 natës me Gucin. Po me rob shtëpie. Ti. Po pse je rregullu me Gucin o këza? Po kur kur takojna, ja ah, lejmë rastis, po mos shajnë atë pak nga robt. Po pse? Po kozak, mos bën sikur ashtu se kur të hin fira aty, s'të vjen njeri te live po. Mhm. Po, kusho, erdha prej te, ero, tha se ishe ti, se këtë se kisha fut live. Se është shumë negative, po, ras. S'ke që Mua! Po, po, ika o kusha, të rujtë zoti, o, së po të esha, hajde anej. Hajde, të maroj ke lojë, po, po, Jo, jo, s'më të ardhë me të pederastat, jo, kur të marrësh punë me pederastat, më the. Jo, më ika, ika se s'rri me këtë. Jo, jo, me ka audiencë, s'ka për mua, jo. Jo, mër burrë, po s'ke qa më futi. Ika kush, të rujtë zoti, o Suada, hajde. Okej, hajde. Hajde, ciao Aron, mirëpafshim. Pafshim. Ciao, ciao, Suada pederastën. Ciao, ciao. O lirum pederastët, hajde. A do bëjmë një lojë Aron apo? Po, po, e bëjmë, unë një luan, po huma, ti me djeg lesht e kamës. Lesht e kamës. Po, me përsllu, kështu me atë, se kemi atë të gazin. A mos e fut kot? Për atë zot, po. A di na bo se kja si ban gaz shumë ja lëshu kom, shk me hjek lesht, me bo si suadës komme. Nëse ko, suada ka lesht, po, si albasitës. Pa, se po ata shanë si luanë se unë njerëz. Për zotin e madh, po huma unë e një luan ta gjujt, ti e din se në e rri fjalës, po unë me te ama do me i ban kam si Giovanna Nikollit, a mun i ban? A dele ma gju direkt? Pasha zotin, po huma unë po. Amon, shpërndani o njerëz, ta bojmë tek loja. Tek loja? Po për zotin dytë.